Pas kanë qenë presidenti, si diu, kryeministri Thaçi dhe kryeparlamentari Jakup Krasniqi, dhe tash pashmangshëm, ministrat, deputetat, por dhe këshilltarët e këtyre tri personaliteteve kanë qenë njerëz kryesorë që kanë qenë afër aty për të punuar dhe për ta shtyrë përpara agjenden. Nëse kthehemi 16 vjet pas profesor, si kujtoni, atë natë. Pra gjithmonë, për lidhën me natën përpara se të bëhej ditë për të shpallur pavarësia Kosovës. A kështë e gjumë? Faktikisht... A ju mërë të gjumë për të shkuar në shtepi dhe për të fjetur duke ditur se qëfar dite do të ishte të nesërmen, apo jo? Ato netë po të thuj se gjithdo në atë kemi mbi deri pas mes natën në zyrë. Ju kujtoj shumë mirë, po të thuj se regullisht kemi mbi deri pas mes natës. Sigurisht që natën mes ndërimit 16-17 kemi mbi edhe më vonë. Kanë qenë ditë dhe netë shumë ngarkuara me punë intenzive. Fatmirësisht, ka pasur një koordinim të jashtëzakonshëm brenda institucional të Kosovës, po edhe të mjeqëndërkombëtarë cilët e kanë ndihmuar Kosovën gjatë gjithë kësaj periudhe deri në ditën e shpalljes së pavarësisë. Çfarë ndjenje kishit ju që ishit afër një procesi shumë të madh që do të mbetet në histori? Po, faktikisht kemi qenë të gjithë koshien që po jetojmë një ngjarje të madhe. Unë do t'ju të regoj një rast, një atëherë nuk ishte ambasada, apo kishte zyra ndërlidhëse, një shefe e një zyri ndërlidhëse këto në Kosovë. Dhe të redit para shpallis pavarësis, nga emocionit e ma thjesht ka qarë. Thanë, nuk po mumën në besoj, që unë po jetoj lindjen e një shtetit të ri. E përjetojnë në dhe të huajt më shumë se ne. Mirë, po ne e ishëm aqë shumë të ngarkuar, aqë shumë të preokupuar se si do të shkoj. Qëllim është që gjithë shka të shkoj më barë. A duke si kurandë? Nga aspekti emocional, ndoshtë edhe nuk e jetonim shumë. Personalisht, letë thejmë i kështu, o a kam thonë edhe gazetarëve në rrasë e tira, emocionin madhe këm pasë kur kanë ardhë njohjet. Përfasusit e vendeve të para i kanë sil njohjet e tyre në zyrtare në presidencë dhe kanë konfirmuar që shtetet përkace e njohin Republikën e Kosovës. Pas të kalim të njohjet, si ishte koordinimi brenda liderëve të institucioneve natën ose netët para se të shpalli pavarësisë? Jo, vetëm gjatë netëve prandë shpallës pavarësisë, po gjithë procesit që ka para prirë shpallës pavarësisë, po bisedime, negociateve, kështo, fatmirësisht ka pasur një koordinim shumë mirë, ka pasur mirë kuptim, pavarësisht që antarët edhe të ekipit unitetit që venen në të kanë qenë përfaqësues të subjekteve të ndryshme. Dy-tre herë përmendet fatmirësisht, këtë në fatmirë po ju lidhet. E po mirë, ndoshta edhe. Po e them duke pasur parasysh kontekstin politik edhe të kohës atër, po tash unë e quaj fatmirësisht ka pasur një koordinim edhe mirë kuptim. Edhe udhëheqësit politik të asaj kohë kanë heqër dorë ndashtë nga ambicjet politiket subjekteve që kanë përfaqësuar nga ambicjet politiket vetë personale në njërë një kauzet përgjithshme që në ato ishte realizimi pavarësisë e Kosovës edhe në këtë aspekt kanë të reguar leadership shumë të pjekur edhe të matër, naturisht. Sa e ka pas takime gjatë gjithë ditës, po së pozdoj, se pako një takim në dita ka qenë mes presidenti, se diju, kryeministri Thaçi, kryeparlamentarit? Kanë pasur takime të regullt, apo sa më shumë që afroj dita e shpallës pavarësis, kanë pasur takime edhe më të shpeshta se sa 2-3 herë. Ne që kemi qenë në atë ku të ngarkuar me pjesën e informimit, po ashtu kemi pasur një ekip të veçantë, në cilin kanë qenë përfaqësuesit gjitha institucioneve, përfaqësuesit qeverisë, i kuvendit, i unë miku të forit, mandej subjekteve politike, edhe detyra jonë ka qenë faktikisht përgatitja e opinionit për atë që do të vente. Kush ishte bartë si procesit, lideri procesit në këtë situatë? Kush i koordinante, kush i merte vendimet? Për mua në kjo pjesë është më pak e rëndësishme. Kryesorja është që gjithë procesi është menaxhuar në mënyrë të jashtëzakonshme, edhe rezultati ka qenë, rezultati pashtu ka qenë i jashtëzakonshëm. Se cili institucion i Republikës Kosovës ka dhënë ndihmën e vetë në mënyrë të... Pas vdekjes presidentit Rugova, ju e dini që ekipin e unitetit, si quaj atëherë,
e ka udhëhequr presidenti Sejdiu. Po edhe kryeministri tha që edhe kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës, atëherë Jakup Krasnini të gjithë, kanë qenë në unison për çështje të interesit nacional të Kosovës kanë pasur në. Edhe qeveria që në atë kohë udhëhiqet nga PDK-ja dhe MLDK-n, po edhe subjekte të tjera politike që nuk kanë pasur ndoshta le të themi kështu peshë më të madhe politike, atëherë kanë qenë në një vi në kuptimin politik. Edhe mendoj që kjo e ka bërë më të lehtë menaxhimin e gjithë procesit. Si kujtohet, çfarë mund na thoni diçka që ju bjen në mend tani kur keni marrë rrugën nga zyra presidencës për të shkuar poshtë shkallëve ose me ascensor drejt sallës së Kuvendit për ta shpallur pavarësinë e Kosovës? Si ka qenë komunikimi, atmosfera me presidentin Zediu, me kolegët, me stafin, me njerëz? Natyrisht atmosfera ka qenë festival, të themi për mbrenda, sot do që pozicione zyrtarë që ne kishim, nuk na lejon të që këtë ta shfaqnim, sepse në rënd parë ishim zyrtarë dhe kryenin detyrë profesionale. Po, ka qenë një frimë absolutisht, një frimë festive, po se ndërtohej një ndër e shumë brezave të popullit Kosovës, pas le të themi kështu mbi një shekull sakrificash, vuajtjesh, luftës për liri, një punë të jashtëzakonshme, mendoj që është bërë gjatë viteve 90 në planin e ndërkombëtarizimit të çështjes së Kosovës, kur dihet që pas sublimimit të autonomisë së Kosovës kishte mbetur le të themi kështu si një zonë e errët, që nuk dihej. Ishte një lloj mrekullie, një mrekulli më vete, edhe ne ishëm të vedishëm që po jetonim atë ditë, një ditë që jetohet vetëm një herë. Nga perspektiva e sotme, ndonjëherë mendoj që ndoshta nuk kemi ditur as të gëzohemi sa dohet, si dohet asoj dite, po e shoh që ka qenë thjesht nga përgjegjësia e madhe që gjithçka të menaxhohet mirë. Ju dini, pas shpallës pavarësisë ka pasur në sheshën e Prishtinës një manifestim. Por, kur shkuat në sallë, e denit jo që deklaratën e pavarësisë do të lexojmë tashmë thotë që dhe jo presidenti? Po, kishte një, domthonë, kur sa do që realisht kemi pritur që deklaratën e pavarësisë do të lexoj zoti Krasniqi si krye parlamentar, mirë po, sigurisht ka pasur ndonjë koordinim, apo se mund të jetë edhe në deklaratën e pavarësisë. A si ka takuar presidentit? Jo, në bazë të se është interpretuar atëherë, ne kemi pritur që ta lexoj zoti Krasniqi. Është befasi kur apo zotin thaçi duke lexuar për ju? Jo, sepse ne morëm informacionet e brenda që do ta lexoj kryeministri. Po, më kujtohet që në atë kohë presidenti Sejdiu edhe të tjerët, qëndrimi ka qenë që ky proces duhet të kryhet edhe duhet të kryhet si duhet. Mandej këto pjesë tjera të brendshme mbetin nivele dytë. Dhe tash kur u shpall pavarësia Kosovës, dolën nga Kuvendi, profesor, dhe pastaj keni pasur aktivitete duke shkuar te Newborni, në Shesh, dhe kur e pa gjithatë mas, edhe presidenti kur e pa gjithatë mas, si ishte ballafaqimi? Më kujtohet që presidenti Sejdiu dhe kryeministri i janë drejtuar me nga një fjalim në orë të mbrëmjes, pasi kishte rënë terrës, në sheshin e Natërez. Sheshi ka qenë përplot i mbushur, edhe të them të drejtën aty asë mbrojtje afrën që është angazhuar drejt për drejt për mbrojtjen e liderve shtetëror, asë policia, asë një njësit zdo të mund ofrën të sigurin në atë turnë atë shmale. Mirë po në them që atë ditë qytetarët e Kosovës e kanë shëndëruar në fest gjithatë manifestim, sepse janë të reguar thjesht brillant. Ka qenë një manifestim i jashtë zakonshëm, si thonë, një dasë me madhe në cilën nuk thyët asë një gotë. Ka qenë diçka thjesht e pa imaginush me gjithë shka ka kalu në mënyrë festive. E dini ju që ka atë shumë njerëz jashtë? Po, natyrisht. Ju e dini si është zyra e presidencës është në Kuvendin e Kosovës dhe nga dritarët shihet, po thuj që deri mesi i sheshët dhe i Iliria pa problem, kështu që shihet, të mëhon, ishte më ndoj, në keni ndimuar shumë edhe me pamje televizive që i keni dhonë në vazhdimisht. Ne i kemi dhonë atë ko, në fakt, klani
Klan Kosova nuk ka ekzistuar, një vetë më vonë është themeluar për mediat atkur, mediat jemi një, i ka transmituar dhe ka qenë lider në transmitimin special të 17 shkurtit të vitit 2008, por ato pamje cilat janë transmituar atëherë nuk është faqen sot në videoklipin Albin Kurtit. Po tash janë çështje perspektivës të ti, ose zyrës. Nuk u pas, atyre që kanë qenë sot me Sediu, ase ku pas niçi duke nënshkruar deklaratën e pavarësisë. E asë në deputatë të tjere. Gjithë që fa ka ndodhër, dhjetë, është historie afërt, gjërat janë të incizuara, të shkruara. A zbehet ajo histori nëse fshihet... Nuk, jo, zbehet... Apo përkundra zeja ka bërë lajme dhe më të madhë? Zbehet imazhi ati që më ndodhët i zbehet të tjere. Në politikë është të shkanë, sepse gjërat ka ndodhër, historia është shkruara shumë e afërt, o shumë e afërt dihen, dhjetë që gjithë procesje që ka shkru. Gjithë ndihmesa edhe roli se cilet, jo vetëm liderve politikë, për dhe i medias, se cilet qytetari i Kosovës në mënyrën e vetë ka qenë i përfshirë në këtë proces të madhë. Prandaj, ideja që të retushohet historia është ide edhe dëmshme edhe të i kaluar i regjimeve moniste. Jo dhe në ishë sistemi komunistë, i ka fshirë figurat më kryesore të historisë. Edhe nuk ka ndodhur kjo vetëm me popullën shqiptar, po edhe te popujt e tjerë, kudo që ka sënduar le të themi fryma bolshevik ose komunist. A shenjë frymë të tillë? Pa, nëse ka intent që të retushohet, ose të fshihet historia, mund tjetë, nësë po interpretoj së shqillimi këtu të interpretoj, le të shpjegojnë atë që kam bërë. Mirë po, gjërat ka ndodhër, ato dihen, në ndese cele, pra ndaj nuk e quaj... Në në që është bërë qëlemesht nga Zotë Kurti? Nuk e quaj largë pamë se idejnë që të eliminohet këtu. Mosë ka bërë qëlemesht sa për nëzitur debat? Po, nuk dihen. Ose si së thëshin banorët e Big Brother, VIP Kosova, kanë bërë diçka sa për dalër në prime, edhe sa për të marrë mediat me këtë tash? Tash, profilim im nuk e lejon që të futem në interpretime hipotetike. Kjo është kërësorja, po më po them që edhe njerë po e repërseres, sepse jam marrë dhe mënyrë kritike me këtë dokuri, në historinë e letërsisë Shqipërisë, në tekstin zyrtarë që ka qenë atje, një fotografi e Gjergj Fishtës, ku a i ka qenë bashk me Ndrem Hjedën edhe me Luiz Gurakuqe. Është retushuar. Edhe aty kanë mbetur në fotografin zyrtare të historisë letërsisë, Shqipëri, kanë mbetur vetëm Luiz Gurakuqe edhe Ndrem Hjeda. Po figura kryesore që ka qenë aty në mes, Gjergj Fishtës është fshirë. Pra ndaj fshirëja historisë nuk i bëndera s'kojtë. Edhe në aspektin politik, duke që mund të sjellë ndonjë poen gjatë ditës, po në aspektin mafa gjatë është një gabim kardinal. Profesor, ju falenderojmë shumë që ishte në studio. Faleminderit. Më lejoni që me këtë rast të uroj ditën e pavarësisë, edhe ju, shtëpisë tuaj, klanit dhe gjithë qytetarëve të Kosovës. Faleminderit shumë. Por që fara agenda shtetërore do të ketë gjatë ditës e nesërme për nderë të 17 shkurtit. Për këtë do të flasim tani me Nora Arapin.